Dega e Bashkimit Demokratik për Integrim në Gostivan ka mbajtur kuvendin e 4 zgjedhor. Para kuvendarëve të pranishëm foli kryetari i Degës në Gostivan Nevzat Bejta, i cili uroi kuvendarët dhe delegatët e rizgjedhur duke vlerësuar lart punën e gjitha strukturave partiake për rezultatet që ka arritur kjo degë. Grupi i punës propozoi rendin e ditës me këto pika: zgjedhja e antarëve të komisionit verifikues, zgjedhja e komisionit kandidues, verifikimi i mandateve të kuvendarëve, miratimi i listës së delegatëve që do marrin pjesë në Kongresin e 3 të BDI-s, miratimi i propozim listës me kandidat të mundshëm për antar të Këshillit të Përgjithshëm dhe pika e fundit të ndryshme. Të gjitha pikat një zëri u miratuan nga kuvendarët e degës së BDI-s në Gostivar. Gjithë së bashku ne kemi punuar në mënyrë natyrore dhe të njerëzishme dhe kemi pasur rezultate të mira. Unë në këtë kuvend vlen të përmendje se jemi e vetëmja dek që kemi bërë ndryshim rënësor pas humbjes së vitit 2009. Jemi e vetëmja dek që pas humbjes, me angazhimin e të gjitha strukturave të BDI-s, bëm kthes të madhe kulminacionin arritëm në vitin 2014, ku rritja e votuesve të BDI-s në degën e Gostivarit u bën në mbi 100%. Në historinë e partive të ndryshme politike, rallësh që të ke ndodhur që gjë në përvendet e zhvilluara, e të mos bisedojmë në përvendet ku është u zhvilluar demokracia. Kjo tregon se aktivistët tanë në të gjitha strukturat, nga këshillat vendor, kryesinë e degës, këshillin e përgjithshëm dhe kryesinë qendrore, kanë qenë të paluhatshëm dhe në mes antarëve të BDI-s në të gjitha nivelet ka pasur njerëzi të madhe, tha kryetari i degës Nevzat Bejta. Kuvendi i fundit zgjedhor i degës së BDI-s në Gostivar u mbajt në vitin 2009.